إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبد الله ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين ثم أما بعد فالندروم الله نلارسوم صلوات و سلام ات يدرگوين پیغمبرت تون محمد عليه الصلاه والسلام فاميليز و شوقت تي و جيث اتيره چه كان پاسو و واژدوين تا پاسوين م ميرسي ديري نرينجال ولزر داشو جماتلي سد ان شاء الله تعالى دوت فلاسيم پر اورتسين اس پروواوه cilat fatkeqësisht kohën ton janë shtuar shumë dhe fatkeqësisht i gjejmë shumë pak ata të cilët janë durueshëm dhe janë mbështetur tek Zoti në provat që ju ndodhin. Është e natyrshme që besimtari me u sprovun këtë botë. Dhe kjo është një ligj i Zotit në tokë ndaj robërve të tij. Pra çdo kush do të sprovohet. Mirë, por shpërblimin do ta ketë vetëm ai i cili bën durim dhe i mbështetet Zotit vet. Është ditur se Allahu Xhalla Xhalaluhu nuk i sprovon robët e tij rastësisht. Mirë, po në sprovat cilat neve na ndodhin, ka urtësi shumë madhore, cilat nga njëherë na bën ditura, mirë po ka raste kur ne nuk i dim urtësitë e tyre dhe nuk na bën ditura në këtë botë, mirë po padyshim se kur do të dalmi para Zotit, do të shohim ato urtësi cilat Allahu i ka pas parasysh kur na ka sprovu neve me sprovat ndryshme gjatë qëndrimit tonë këtë botë. Ne inshallah taala do t'i cekim vetëm disa nga urtësitë madhore, cilat na i ka mësuar pejgamberi alayhi salatu wassalam, që i fiton besimtari kur sprovohet. E para prej tyre, sprova na bën neve që dallohemi prej atyre që nuk e kanë fenë me të vërtetë. Por nga urtësitë madhore të sprovave është se e dallon besimtarin e vërtetë nga besimtari jo i vërtetë. E dallon ata që është i bindur plotësisht te Zoti dhe ata i cili ka dyshime në bindje ndaj Zotit. Për këtë Allahu në Kur'an ka thonë: "Wa minan nasi man ya'budu Allaha 'ala harf." Dhe kanë nga njerëzit që adhurojnë Allahun me dyshime. Fe in asabahu khayrun itma'anna bihi wa in asabahu fitnatun inqalaba 'ala wajhihi khasira ad-dunya wal akhirah. وَذَلِكَ خُسْرَانُ الْمُبِينُ. Mi po thët, ky njeri që adhuran Allahun me dyshime, nëse i vjen do një mirësi pe Zotit, atëherë është i gëzushëm dhe gëzohet me atë mirësi. Por nëse e godet në një sprovë prej Zotit, atëherë thot ndryshon gjendja e ti dhe kështu e përbuz vetën e ti dhe e ka hup hajrin e dynjas dhe ahiretit dhe kjo është humbje e vërtetë. Dhe subhanallah, nëse nalmi këtë ajet kuranor edhe e zbresim në gjendjet e njerëzve cilët ne i shojmë dhe i përjetojmë, e shojmë se me të vërtet është kështu. Ka për njerëzve që adhurojnë Allahun me kësi dyshime. Allahu i qonë mirësi, i qonë rizk, i qonë familje, i qonë tonat mirat e dynjas, është i lumëtur. Momentin që ndodhë sprova më e vogël ndryshon gjendja ti plotësisht. Ma dje kanë nga ta që rebelohen ndaj Zotit dhe kërkojnë llogari prej Zotit. Dhe jo rallë ndëgjojmë pej tafërmve tonë, pej shoqërisë tonë, duke thonë se çfarë i bën as Zotit që më sprovoj me këtë sprovë. Kjo është mu rebelu ndaj Zotit tanë. Kjo është me qenë me ndjeman ndaj Zotit tanë. Kjo është mos me ditë mirësin e Zotit ndaj teje me vitet tëra, në momentin që e sprovu me një sprovë, mu rebelu ndaj ti. Pra pej urtësive të mëdhaja të sprovave është se kur robi sprovohet dhe vendos me qenë ende i qëndrueshëm në rrugën e Zotit i paluhatur, kjo e me kuptu se imani, bindja dhe besimi i ti janë të fortë e Zotit. Dhe se sprova jo që e ka largu nga rruga Zotit, mirë po e ka afru edhe më afër Zotit. Ndërsa ai i cili ka adhuru Allahun me dyshime, ai do të rebelohet këtë mënyrë cilën e spjeguam dhe fatkeqësisht e shohim për çdo ditë në mesin tonë.
Pra kjo është një urësi shumë madhore që na bën neve me kuptu se kush me të vërtetë është besimtar dhe kush nuk është. Dhe kush me të vërtetë e beson Allahun ashtu siç kërkohet dhe kush nuk e beson. Urësia dytë madhore e sprova është se Allahu me sprova e pastron besimtarin. E pastron brendin e tina. E pastron atë një llosjen që ja ka bën shpirtit dhe zemrës tina me mëkate të ndryshme. Thot pejgamberi alayhi salatu wassalam në hadithin që e transmeton Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu: "Ma yazalu al-bala'u bil mu'mini wal mu'mina fi nafsihi wa waladihi wa malihi hatta yalqa Allah wa ma 'alayhi khatiyah." Thot pejgamberi alayhi salatu wassalam kët hadith. Thot vazhdojnë sprovat t'i godasin besimtar dhe besimtarët në vetët e tyre, fëmijët e tyre, në pasurinë e tyre, deri sa thot të takojnë Allahun duke mos pas në vetët e tyre asnjë mëkat. Kjo është urtësi madhore. Sprovat bojnë ty mu pastru pe mëkate. Sprovat bojnë ty që ti me taku Allahun pa mëkate. Sprovat bojnë ty që me taku Allahun me zemër të pastër. E vetëmja gjo e cila ban dobi para Zotit. Jo me la jenë fa umanun, wala benun, illa men e të Allahe bi kalbin selim. Ka thonë Allahu për ditën e kiametit, në atë ditë nuk do të ban dobi as malli as e vladi, përveç ai që i vjen Zotit ti me zemër të pastër. E një nga shkaqet kryesore që e ban zemrën tonë me qenë e pastër dhe shpirtin tanë me qenë i pastër, janë sprovat cilat ty të godasin vazhdimisht në këtë botë mënyrë që Zotit të pastron dhe të merë tek ai duke qenë i pastër nga çdo gjuna. Dhe për këta vëllezër janë sprovu pejgambert e Zotit para vdekjes. Pejgamberi ynë Muhamedi alayhi salatu vesselam ka qenë njeriu më i pastër që ka ecë në fytyrën e tokës. Ka qenë njeriu më i ngritur te Zoti që ka ecë në fytyrën e tokës. Qysh ka qenë vdekja e tij? Ka përjetuar vështirësi të mëdha. I ka rrit fikt Aisha radiallahu ta'ala anha bashkëshortja e tij, ja ka qitë një mindil të ftoft në fytyrë, i ka dalë në pimja, klapa, ka përsërit fjallët, inna lil mauti lesakarat. Vërtet, vdekja ka vështirësi. Pejgamberi i Zotit, më i zgjedhur i Zotit, më i ngritur i tek Zotit, ka sa Allahu ka dash me këtë sprovë dynjas me ngritë dhe më lartë sa që e meritan. Për këta vëllezër, nëse ne sprovohemi dhe bëjmë durim në atë sprova, duhet ditur se kjo është mirë për ne. Dhe se urtësi madhore është nëse ti sprovohesh dhe vazhdon me qëndru në rrugën e Zotit ashtu siç ke qenë, edhe më shumë madje. Nga se kjo është pastrim për ty dhe ngritje gradash, siç do ta kuptojmë në hadithin tjetër. Transmeton Enesi radhiyallahu ta'ala anhu se pejgamberi alayhi salatu wassalam ka thonë: "Idha arada Allahu bi 'abdihi khaira, 'ajjala lahu al-'uqubata fi ad-dunya." Thot kur Zoti e do të mirën për robin e vet, ja shpejton, ja vështirëson do të këtë botë me sprova, duke o godit me sprova të ndryshme. Pastaj thot pejgamberi alayhi salam: "Wa idha arada Allahu bi 'abdihi ash-sharra amsaka 'anhu bi dhanbihi hatta yuwafi bihi yawm al-qiyam." Thot për kur Allahu nuk ja do të mirën robit vet, ja ndalon sprovat këtë dynjë. Dhe i ban, ja mledh ato, ja run ato në mënyrë që ta dënoj për to në ditën e kiametit kur do të ndonë logarit. Kështu që nëse sprovosh dhe je besimtar dhe je qëndrushëm në fenë e Zotit, kjo i bjen se Allahu është të ta dosh të mirën ty. Mos mendo se Allahu nuk është të ta dosh të mirën. Për kundrazi, për ta shokët e pejgamberit alayhi salatu wassalam, nëse ka shku një kohë dhe nuk janë sprovu në vetët e tyre, familjet e tyre, në pasurit e tyre, janë frigu për vetët e tyre dhe janë anku të pejgamberi alayhi salatu wassalam. Se diçka me neve nuk është në rregull. Nga se e kanë ditë se natyrshmëria e besimtarit në këtë botë është mos provu. Natyrshmëria e besimtarit në këtë botë është mos më kanë rahat. Dhe sa Allahu kur ja dë robit të mirën, e sprovon. Dhe e pastron me ato sprova në këtë botë, në mënyrë që kur del para Allahut, me qenë i pastër. Po ashtu nga urtësitë madhore sprova është se për mes tyre robi përfiton shpërblime madhore. Ma dje ka sprova cila ndështë ne nuk i vrejmë heq, as i mendojmë fare, mi po të gëzoti për to në shkruhen shpërblime madhore.
Transmetohet pe Aishës radiallahu ta'ala anha, e cila ka thonë se kam dëgju pejgamberin alayhi salatu wasalam duke thonë: nuk goditët besimtari, qoftë edhe me një therrë. Dhe çka ka më shumë se kjo? Vetëm se Allahu me këta ka me ngrejt një shkallat besimtar tek ai, dhe me ta ka me afal një gjuna. Therrë, shumë e thjesht. As nuk e bëjmë menna, duke e të rrugës grithë është dikun. Me që ta Allahu ngrit një shkall dhe ta fshin një mëkat. Nga se ti e besimtar, ti e robi ti i sinqert, ti e i për ullur dhe i nënshtrum dhe i ti. Dhe Allah në bëzë kësaj, ti ngrit gradat tua dhe ti fshin mëkatet e tua. Dhe kjo është urtësi tjetër madhore që Allahu Gjelle Gjelaluhu e ka bon me qenë të eksprovët. E katërta, sprovët janë mundësi shumë e mirë që njeri ju të kthehet dhe ta rishikoj vetën e ti. Ti rishikoj mangësit e ti dhe mos të merret me problemet dhe mangësit e të tjerve. E ke po njeri ju sa është rahat, ka ko me umar me kojshin, ka ko me umar me tjert, ka ko me i këshyr problemet e tyre, ka ko me i këshyr të lashet e tyre. Në momentin që i ndodhë sprova në shpinë e vetë, qëfar ndodhë? S'merret mo me tjert, se merret me vetën e ti. Dhe urtësia madhore e sprovave është se e bën robin, më kthyt e vetja vet, me shiku vetën e ti. Nga se sprova than janë pastrim edhe të mëkatëve. Dhe se robi duhet me meditu këta, në momentin që i ndodh një sprovë, nuk do të gjithmonë me majt anën e shpresës, do të me majt edhe anën e frigës, nga se robi jeton mes shpresës dhe frigës. Më undal me shiku vetën, a ku më gabu me vetën tem, a ku më gabu me familjen tem, a ku më gabu me një shok tem, a ku më gabu në raport me Zotin tem. Meri shiku vetën, me e bon një kontrol ndaj vetës, dhe me kërku falje, me u bo pendim të Zotit, dhe me e kalu këtë sprovë. Mi këshur mangësit e ti, dhe kur robi sprovohet, zakonisht e ban një gjatë ti, e rishikon vetën e ti. Dhe kja është mirësi e madhe nga se e ban mu përmisu. Sprova e ban robin mu përmisu. Sprova e ban robin me rishiku vetën e ti, se si është raporti i ti me Zotin, dhe pasaj si është raporti i ti me njerëz, me krijesat e Zotit. Dhe kur e ban këta, është e pamundur pa po mangësi ose lëshime cilat i ka ndodhë gjatë jetës ti. Dhe kështu i përmison ato dhe përmisohet gjendja e ti, dhe ngritën gradat e ti, dhe fshihen gjunahet e ti, dhe kështu fiton të Zoti i ti në këtë botë dhe në botën tjetër. Dhe fundit, sprovat e bojnë njeriun me kuptu se sa është i dëpt në raport me krijuesin e ti. Dhe kjo është shumë e rëndësishme, vëllezër. Po e cekim këtë sprovën e fundit që ka ndodhë në tërë botën. Sa e sa njeriu i cili nuk ka ditë se ku ka Zotë mbi kokë, ka pos pasuri sa të dush, ka pos pushtet sa të dush, ka pos titu i shkencor sa të dush, momentin që është sprovu me këtë sprovë, nuk i kanë bën dobi as njëna për i tyre. Ka për i tyre shumë që kanë vdekë, ka për i tyre shumë që kanë met me pasoja shëndetsore. Dhe kështu robi e shet dobësinë e tina në raport me krijuesin. Dhe du të me marë mësim për i kësaj. Po ashtu edhe ne, du të me ditë sa jenë të më varur për i Zotit tonë. Një frimarjet vetme, nuk mundemi me marë dhe me nxjerë, vetëm se me lejën e Zotit tonë. Kaq i varur dhe kaq i dobët është robi në raport me Zotin e vetë. Për këtë arsye robi zguxon me qenë larkë Zotit vetë. Nuk guxon me harru Zotin e vetë. Nga se pa Zotin e ti nuk vlen kur gjo, nuk është as gjo. E sprovat e bojnë robin që me kuptu dobësinë e ti dhe me kuptu madhrinë e Zotit. Nga se ai është i plotfuqishëm për gjithë shka. Mjafton me thonë, kun, feje kun, bëhu edhe ajo bëhu. Për ta vëllëzër, cili pej neve është mirë me i meditu këto sprova. Nga se na bojnë neve mu kanë edhe më të qëndrushëm në sprova, na bojnë neve me arrit edhe më shumë shpërblim në sprovat tona dhe na bojnë neve që me ngre vetën tonë në grada shumë të lartat e Zotit në botën tjetër. Dhe kjo është synimi kryesor i besimtarit. Me i arrit gradat e larta në xhennet, xhennetet cilat i ka përgatitur Allahu për besimtarit.